vende që po presin e prej kore që në dragu barikata. Të faktën, a ka një afat prej tyre ose një datë se kur mundën me i largu ata, nëse mundën me i largu, pra në mënyrë që të vepran të vëshjerë të sotë? Që nga dita e parë, ne kemi pas komunikim të vazhdushëm me zinxhirin hierarkik të Kforit. Ata kanë kërkuar një kohë që ata vetë të bëjnë largimin e këtyre barikadave. Ne, si që kemi deklaruar tashmë disa herë, po presim që ata këtë angazhim tyre ta realizojnë, por pa tjetër se duke qenë se tashmë u bën 13 ditë, dhe ne kemi policë të cilë të janë të blokuar në stacionin policor në Leposavec dhe në stacionin policor në Jarinje, a ditët të cilat po numrojnë po vije fundi. Unë besoj se Kfori dhe gjithë faktorin ndërkombëtar dhe të angazhot maksimalisht që këtë të bëjnë sa më shpejt që është e mëndshme. Policia Kosovës ka edhe vullnetin, edhe guximin, edhe planet operacionale, edhe gjithë logistikën e nevojshme që këtë të realizoj vetë. Por për hir të një stabiliteti më të madhë, ne po presim që kjo të bën qof nga ata të cilët i kanë vënë barikadat, apo nga Kfori. Por, po them edhe njëherë, dhe pritja i ka fundin e saj. Po, parlament, një përzatë, që po, së keni pa një bashkëpunim